Prej më shumë se 30 vitesh, fshati Roms në Malakaster vua mungesën e investive në infrastrukturën rrugore. Në një gjatësi për 6 km që nga fillimi a autostradës e deri në fund të fshatit, e gjithë kjo rrugë është këthyër në shqetsim një vetëm për banorët e zonës për mi të gjitha për drejtusit automjeteve. Në këtë fshatë, si pas banorët, për më shumë se 300 familje mungojnë shërbime pazike, duke filluar nga rruga, u i pishë, mungesa mjekut në qëndrë shëndetsore, shërbime urban e të tjerë, që u vështirëson jetesën mungojnë shëndetësia, mungon rruga, mungon ujet. Këto janë kryesoret për fshatin. Edhe një një urban që të vi në në qendër edhe në në Cakraj. Për të marrë gjithë nxënësash, njerëz që kanë or. Se po punojnë private edhe ne fshatarët nuk vemi dot, vemi në Cakraj të marrim një çik Vetëm ne prit kemi më të shumti. Të, të gjithë rinia nuk rri këtu këtë në. ma. thash thash syri për djalin e vetëm, e nisa 14 vjeç, edhe nuk e shoh me si, ka 2 vjeç më ka ardhur. Po për këtë rrugë ju kanë premtuar se Po çaj ja kanë premtuar, ja u thallën. Hodhën që atje për poshtë në qendër, siç e pat vetë që erdhi lart dhe më nuk kanë ardhur. Më më nuk kanë ardhur te qendra na. Nuk kanë ardhur. Vetëm ndërro partit, ndërro që verrit. Kush të marri para më shumë? Fshatari po karaj ngelisi shia gjithmonë. Do ta paguaj dom lindsi nëse djalit. Do vetë të apagoju atë, shoferi sa i ty do i goja ti. Po nuk ka asë urban, vetëm këtu s'ka pësirë në atë bazë pëse ka, në fjerë. Nëse fjer, në fjer, dy era tre e në fjerë, vetëm romësi, mbra pa mbetur, si romës, që i thonë. Që rruka të jetë vjetë, që është e pëshu, një i nuk vedorë, pëse nuk vedorë, s'ka u shvejdorë, s'u do vetë deputeti, s'u vetë deputeti. Deputeti shikon këfamilën e tia, që i ka qëtë në punë, nuk vonë për rrungë vare, s'u për rrungë. Autobus s'ka, të venë njëzit të venë në shkollë, ose të venë të bje një halë, taksi s'ka. Masë më zvetisht të vetë në balësh, se unë për në gjatë më, km, kendra, riposht, më, më të jemë vjerë. Në balësh jeshtë një mëdhjet kilometra, në arromë si në balësh. Në kendra, e ati poshtë jeshtë një mëdhjet Ose 11 km kilometra të bejë, unë të iki di orë me maqë një mëdhjet iki në vjerë, me një të në të në jam vjerë. Në shtaj edhe njeshin, ure, bëri një reforma i me mesheu me, dhe qoj romësin që me e kalli. Ta që në 2014 në filloj ato sada këtu, po edhe u beja reforma e ndarit e të are. Që i gjati? E rama në. Që ka shtipu këtë popull dhe një, jashtë masë e një mëllet vjetës këtu s'ka doktor. I gjithë që popullit beja mizit në sakre. Edhe kush ishtë dojtë vetë pjësi, në që se shumë. E ndërsa s'kushnik e ka këthyre sytë romësit, fshate për ditë e më shumë vion të braktisët. Ndërsa të shmimi naftës bruto në tregjën dërkomtare është rikëthyër në nivellet e para luftës duke u ullur me 90 dolar për fuqi bordi transparentës në vendin tonë vendose të arrisë më të të shmimin e ti. Nga dita e mërkur, nafta do të shqinë me 227 lek litri e cila pëso një rritër për 6 lekësh nga 221 lek që u vendos me 11 gusht. Benzina ka pësuar një ule me 1 lek litri pasit do të trektojt me 201 lek nga 202 që ishte si dhe gazi ule me 2 lek. Bordi sjaron opinioni publik se zbato me kujdesin e duhur akti normativ në fuqi, duke sinuar mbrojtjën e konsumatorve në këto kushte të krizis botrore dhe pa qëndru e shmëri së të shmive të nën të naftës. Në këto kuadr, Bordi thekson se qdo referens mi ullin apo rritin e të shmimi të naftës bruto në tre gjendër nuk impakto në të njëtë mënyrë dhe të njëtë në bursën e nën gazoil benzin. Për të informuar drejt dhe pashtë rëmërime opinioni publik, media dhe faktorët e ndryshme politik dhe o politik duhet i referohen të dhënave zyrtare të agjensis kombëtare S.P. Global Patës për bursën e mesdeot. Administrata doganore është orientuar që të mos bëj publik informacionin më i e kësaj burse me qëllim që, që askusht të mos shtërmëroj realitetin dhe të apuzojmë informacionin. Deti me zdet, destinacioni preferuar për turistën nga mbar bota aktualisht për përjetoj një seri valësht të nëzeti duke dëmtuar në të ekosisteme detare dhe duke shkaktuar në gordhe masive të disa specjeve. Shketsëtare thonë se ure nga Barcelona në Tel Aviv dhe riviera franceze dheri në brigjet e Afrikës veriore po shënoj rritët të jasë të temperaturës që shkon nga 3 dheri në 5 gradë Celsius mbi temperaturët e zakonshme të shënuar më parë në këtë periull të vitit. Madi, disa dit, temperatura e ujt arritit 30 gradë Celsius. Valet e të nëzetit ndodhin kur temperaturat ekstreme vazhdojnë për një numër të caktuar ditësh dhe nuk ka shi apo erra. Valet e të nëzetit në tokë ndikojnë të kriimi valve të të nëzetit në det duke shkaktuar kështu një redh vizios ku valet kam priri që të ushqin njëra tjetërën. Si pas një raporti të kove të fundit nga një kipri tri e nga një mëdhjet vendet të mesdeut, valet të nëzetit në të mesde kanë shkaktua në gorde masive të speceve detare me disë viteve 2015 dhe 2019. Raportet vëre se rreth 50 specis, përfshirë, koralet, sfungjerë dhe makroalgat, u preka nga ndryshimet klimatike për gjatë brigjeve të mëzdeut nga Spanja dheri në lindin e Afërt. Shkencetarë thonë se nëse nuk veprohet me shpetësi, Kjo situat mund të ketë efekte shkatruese për vendet e rajonit. Efektet kryesore në tok janë thatsira, humbja të kororave dhe zjarës shkatruese. Në det, rezervat e peshkut janë varferuar dhe industria e turizmit pëndien pasojat. Si pas punimeve më të fundit shkencore, temperaturat e si përfaqës së detit në mesde është rritu me 0.4 grad qdo të katë me zviteve 1982 dhe 2018. Zyrtarët Ukrajinas dhe ata të vendosu nga Rusia ka raportuar për bomardime pran termocentralit më të matë bërthamor në Evropë gjatë 28 orve të fundit. Të dyja palët fajeso njëra tjetët ndërsa në bëjqyrë si bërthamor botëror para lajmëroj për katastrofë ndërsa luftimet nuk dalen. Rusia dhe Ukraina ka shkëmbyrë akuzat gjithë këti muajt në lidhe me centrali bërthamor në Ukrajina një gori, i cili zë një pjesë të madhe në bregun një të një rezervuari në lumit Dnipro. Ekspertët bërthamor janë të shqetsuar se luftimet mund të dëmtoj rezervuarët me karburantën e hargjuar të centralit ose sistemin eftohjes për reaktorët. Radiokimisti rusë dhe ekspertët bërthamor i thajë agjensi së lajme Reutursë se bombardime pran kompleksi bërthamor mund të dëmtoj sistemin eftohjes së reaktorve të ti. Agjensia Komtare Energjisë Bërthamore përkorkon qase në termocentralë. Rusia mori në nënkontrol stacioni bërthamor, dërsa me njëherë dërgoj dhjetra mira trupa në Ukrajin në ata që Moska e qua një operacion special u shtarak.